Në qënë hapën e parë, po? Gënjel, aty e të regojnë në të biografia, e ku shkun të titulli, doktor shkence, e dhe ai plëtsisht e injërojnë. Qa të që të regojnë vetë? Pse injërova? Pse injërova? Nuk ka lidhe me shkenca politikë. Këthej e të fotografia një? Këthej e të fotografia një? Këthej, se ti nuk jep matematikë aty. Këthej e të fotografia një? Që që a thu? Ti thu, kom PhD, në matematikë. Na jemi kohë të folë për tema tjera. Jo, prit, jo. Se ti në AB nuk jap matematikë, jap sisteme politike. Okay. Sot një ti s'ki thiri akademike, me jap sisteme politike. Vishpat. Jo, vish shumë. Vishpat. Hajde. Edhe qetra. Pse nuk vi me ty, se si e nivelli imi ti me... Ti, shiko, një student i gjashqeve... Një student i gjashqeve folë për thirje akademike, folë jo ki të doktoratur, jo s'ki doktoratur këtu. Vish pak. Vish për du me të rëgu që ti kur e ke një titull doktor, pavarësisht në cilën lëmin, s'ka rëndësi se... Se ti s'munësh me i pas, por nuk është të thonë, edhe nuk është e nevojshme, me i pas në se cilin drejtim titullin doktor. E unë me ta të rëgu, unë doktoratur e ime ka 400 faqe. Edhe që ku i ki vërdetimin, munësh Ermal. Ta dërgova aty, munësh me të rëgu edhe vërdetimin për Universitetit Tiranës, edhe vërtetimin për Universitetet Hamburg, me qenë se këti rëndë se ja qitë këtu, ja publikove. Regjia ju këmë dërgu, të lutëm, regjia. Po, më të lutëm, Nezhi, të lutëm këto. Vërtetojmë se zotrin Neshmedin Spaju, me gradën doktor shkencash, është i angazhuar si personel akademik me kontratë pure të përkohshme, pedagog i jashtëm, në vitin akademik 1995-1996, pranë Departamentit të Matematikës në Fakultetin e Shkencave të Natyrës së Universitetit të Tiranës. Gjithashtu, Neshmedin Spaju ka qenë personel akademik me kohë të plot në Departamentin e Matematikës pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës për periudhën 1 tetor 1996-1 tetor 1998, i lëshohet ky vërtetim për efekt dokumentacioni doktor profesor Mënyrë Kroni. Çka lidhet kjo me temën tonë? Na di që mi kohë të folë për shkenca politike, për të drejtë ndërkomtare. Çka ka lidhe kjo? Jo, për që? Ma nëbëm e smilion me ndërhyra, se ne ta se nësë si ndërhyra, o ti... Po, të lutëm, po, të lutëm. Lerëm, lëtë. Shiko, ju e majtë titull, aty s'ka doktoratur. Ski. E majtë. Ski, shkenca politike, ke thona, ditë kom doktoratur në Budapest, ma shtrus. Dëgjo, prit pak. Jo, ti thaj ku ke diplomu, ku ke marrë, asë në diplom, prit pak.